Koncerti operistik po mbahet në një sallë të improvisuar që nuk plotëson as kushtet minimale për ngjarje të tilla kulturore. Pas shumë vitesh mungesë, salla koncertale e Prishtinës ka nisur të ndërtohet, duke sjell entuziazëm në komunitetin artistik. Un jam shumë e lumtur që kemi mbri deri në këtë pikë që Komuna e Prishtinës ka mbri me shtypër para, megjithatë pas kaq shumë premtimeve dhe kaq shumë viteve që presim që të realizojmë një sallë të dinjitetshme siç na takon. Salla që nuk do të ndërtohet nga e para, por do të rivitalizohet në një objekt ekzistues. Ju besua një arkitekti nga Japonia. Kemi përzgjedhur arkitektin e mirënjohur japonez Kengo Kuma, së bashku me 6, si më thon, studio arkitekturore të ndryshme për rivitalizimin e fanyre apo rekonstruimin e objektet të gërmis në sallë koncertale Gërmia. Projekti pritet të finalizohet mbrana 2 viteve. Përveç gëzimit për sallën koncertale, performuesit dhe përfaqësuesit e Filharmonisë së Kosovës kanë edhe dyshimet e tyre. Projektin që kanë prezantuar si videoprojekt, unë kam pas dyshimet e mia në raport me këtë sallë, sepse ka patur më shumë prezantim të kafenes për rreth sesa të sallës dhe ne si muzikant natyrisht kemi shpreh brengën tonë se a do të jetë mjaftueshme për neve si sallë, duke filluar nga madhësia dhe nga ulset sa do të ketë dhe nga cilësia, sepse akustika është tepër më rëndësi. Ka ajo që kemi parë, ndoshta kemi dyshime të vogla nëse do të mund të akomodohet orkestri simfonik aty. Si dhe qoftë, kemi bëtët me u pa. Por edhe pse sala konceptuale do të ndërtohet në Prishtinë, me shpresë, kjo nuk e zgjidh problemin e Filharmonisë së Kosovës. Filharmonia ende nuk ka shtëpi të vetën, dhe do të mund ta lehtësoj aktivitetin e Filharmonisë për mbajtjen e koncerteve aty. Por ajo është vetëm një pjesë e aktivitetit të Filharmonisë. Për këto dyshime, përgjigje ka kreu i kulturës në komunën e Prishtinës. Salla koncertale duhet të plotësoj kushtet optimale për performanca të orkestrës Filharmonisë, që ajo ka qenë njëna prej kushteve kryesore dhe ka qenë një keqkuptim i vogël Kosovë, sepse domethënë në një render aty shihet domethënë salla edhe duket paksa e vogël pjesa e skenës, pra është pak a shumë keqkuptim i renderit. Drejtori Berisha tregon se kostoja e përafërt për sallën koncertale do të jetë diku rreth 12 milionë euro, edhe pse sipas tij kjo shifër mund të ndryshojë kur të kenë projektin final.